Thashethemet po marrin zjarr dhe emri që po qarkullon kudo është Lim Hoti. Ish-banori i fermës VIP, po përflitet se të premten mund të futet në Big Brother VIP Kosova, dhe fansat janë të bindur se diçka e madhe po vjen. Në rrjete sociale, Limi ka hedhur benzinë në zjarr. Ai ka filluar të ndjekë episodet e BBVK në kohë reale. Është parë dy ditë më parë në Prishtinë, shumë pranë studios. Dhe mbi të gjitha heshtja e tij po e bën çdo gjë edhe më të dyshimtë. Por arsyeja pse kjo hyrje mund të bëjë shpërthimin e sezonit është krejt tjetër. Në shtëpi ndodhen dy vajza me të cilat Limi ka histori. Alba, dikur ka ndarë shtrat me Limin në fermë, një marrëdhënie e turbullt dhe e lënë përgjysmë. Bia, video të afërsisë së tyre janë rikthyer në qarkullim. Fansat po flasin për një trekëndësh të ri bombë, që mund të ndryshojë krejt dinamikën e lojës. A do të hyjë vërtet Limi të premten? Nëse po përgatituni për tension, xhelozi, dramë dhe shumë show.